U promovua sot në Tiranë libri Ky është Dritëroi Im me kujtime për shkrimtarin e njohur nga shumë personalitete të vendit. Ata rrëfejnë për News 24 mbrestat nga takimet me Dritërojnë në sheshet e xhirimit. Është promovuar sot në Tiranë libri Ky është Dritëroi Im me kujtime për shkrimtarin e njohur nga njësër personalitetesh të vendit. Në takim, aktori Bujar Asqeriu solli në vëmendje skenaret e Agollit për filma artistik. Unë kam pasur fatin që të luaj në kinema një nga veprat e Dritëro Agollit, Njeriu i Mirë, kam bëtur rolin e Telos. Dua të them ishte nga filmat e parë që trajtoj atë që ishte me dhimshmja në atë periud luftën e klasave, që shkatron dhe dashuri, shkatron dhe çdo gjë të njeriu, shkatron dhe liri, shkatron dhe çdo gjë, ajo që u quajt lufta e klasë. Po atë novele kishte shkruar Dritëro Agolli. Ja pra që Dritëroi kishte dashuri për njerëzit, kishte dashuri për tokën, kishte dashuri për çdo gjë. Dhe në përmjet tërë krijimtarisë të tij reflektoi këtë dashuri, këtë respekt, këtë mirënjohje. Edhe aktori Kliti Roshi kujtoi herën e parë të bashkëpunimit me Agollin, duke u ndalur të ndihmë e dhënë në shesh xhirim dhe natyra e tij e dashur. E ndërsa unë filmin e parë fare, e kam pikërisht me skenar të Dritëro Agollit edhe të Viktor Gjikës. Ka qënë pikërisht filmi i vitit 1969, 22 gusht, i teti në Bronx. E atëherë isha një fëmi, isha një hauhi u kuo. A se dija se me këtë isha të bëja, qok me Viktor Gjikën dhe qok pastaj me Dritëro Agollit. Dritëroi nuk ju shkëput një sekond grupit të filmit. Jo për të bërë vrejtje, për të nxjerë veten e tia, shiko se këtu jam unë, çfarë të mund të bërë. Jo, ishte thjesht ai virtyti i madh i tia për të ndihmuar njerëzit. Autori njësër veprash të njohura nga shkëlqimi rënja shokut Zylo, komisari Memo, trëndafil në got, arka e djalit, zhurma erave të dikurshme, ajo nda nga jeta duke lënë pas një emër të njohur. Promovimi organizua nga misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim në Bibliotekën e Paqes. Me çrast, Agollit ju dha titulli pas vdekjes, ambasadori Artë Richard Holbrooke, në emër të familjes, certifikatën e tërhoqi aktorja Marjana Kondi.